Gjua e cila po përdoret nga kandidatët për kryetar të komunave në garën e balotazhit pranë listës kosovar është gjuhë shumë agresive e po ndikon sipas tyre në largimin e vëmendjes nga problemet reale me të cilat ballafaqohen qytetarët nëpër komuna. Nga ana tjetër, edhe këto ditë të mbetura të fushatës për balotazh, subjektet politike janë duke shpenzuar shumë të mëdha. Gjithsesi, nuk pritet që këto shpenzime të tejkalojnë ato të fushatës para zgjedhjeve të 3 nëntorit, duke u kthyer në fenomenin e gjuhës së ashpër që përdoret ditët e fundit nga kandidatët për kryetar të komunave, ajo po të kalon edhe propozimet e kandidatëve për komunat. Gjithashtu analistët kanë bërë thirrje pak ditë para se qytetarët e Kosovës të drejtohen qendrave të votimit për raundin e dytë për një proces të qetë, fushatë të qetë, të drejtë e demokratike. Në bazë të dhënave, por edhe eksperiencave të mëparshme, nuk pritet që numri i votuesve që do të dalin në zgjedhje të jetë i madh krahasuar me datën 3 nëntor. Një shije të keqe në procesin e datës 3 nëntor ka lënë numri i madh i flet votimeve të pavleshme, si edhe numri i madh i ankesave, ndërsa mungesa e informacionit dhe ajo e fushatave sensibilizuese për qytetarët e Kosovës se si të votohet ka ndikuar në numrin e madh të flet votimeve të pavlefshme. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, edhe në këtë rast sipas analizëve, fatkeqësisht nuk ka arritur të organizohet mirë. Pritet që në raundin e dytë të zgjedhjeve, numri i vëzhguesve dhe organizatave të ndryshme jo qeveritare që do të monitorojnë procesin të jetë i madh në mënyrë që të mos ketë manipulime të mundshme të votave.